Presidenti Serbis Aleksandar Vučić prej kohësh për çdo gjë paraqitet vetë në media. Herën e fundit doli vetë dhe dha lajme se 2 vjeçarja në Serbi është vrarë dhe se 2 persona kanë pranuar fajin për kryerjen e atij krimi. Intervista e fundit e presidentit serb u transmetua më shumë kanale televizive kryesisht në vendet në të cilat përmendet krimi i botës serbe. Intervista është transmetuar në 80 televizione lokale dhe kablore në Serbi. Republika Serbska dhe Mali i Zi është shkelur në 6 ligjit për informim publik dhe media. Thared Veljanovski, profesor në pension për fakultetin e shkencave politike. Veljanovski shpjegoi se në 6 ligjit për informim publik garanton pluralizimin politik në media dhe ndalon monopolin. Ai tregon se kjo është kompetenca organet regulativ për media elektronike dhe se është dashur të reagojë. Përkatësisht vizita e Vučićit për 3 orësh është transmetuar drejt për drejt nga 27 kanale televizive, të cilat janë shtrirë pastaj edhe në shumë televizione lokale. Në orën 21:00, zgjedhja e shikuesve u ngushtua, sepse ata mund të shihnin të njëjtën pamje në televizion.